Kandidati për kryetarë bashkiake Korçës Gjergji Gjata dhe 40 kandidat për këshillin bashkiak të Partisë Demokratike tërhiqen nga gara elektorale në mënyrë të parevokueshme për zgjedhjet vendore 2023. Lajmin e dorëheqjes e ka bërë të ditur vetë Gjata, si shkak ai përmend mungesën e procedurave vendimmarrëse në organet drejtuese të Partisë Demokratike lidhur me kandidimet, si dhe për shkelje të integritetit dhe dinjitetit të gjithë kandidatëve, cënuar nga vendime personale dhe jo kolegjale. Po ashtu dhe Sandër Marku, kandidati tjetri Partisë Demokratike për Bashkinë e Lezhës, është tërhequr nga gara për kryetarin e bashkisë. Unë do të kem në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë korrespondentin tonë në Korçë për më shumë detaje, Gjensil Shkëmbi. Gjensil, të përshëndes. Përshëndetje Bruno, në fakt ashtu siç ju e that ka qenë doktor Gjergji Gjata, kandidati i zotit Alibeja, i cili është prezantuar si për ironit fatit vetëm për para disa ditësh nga vetë zoti Alibeja në qytetin e Korçës përballë elektoratit blu, atij elektorati në fakt i cili e ka kundërshtuar zotin Berisha dhe ka vendosur që të mbajë anën e zotit Alibeja, por me sa duket ka qenë ky i fundit i cili ka tradhtuar, nëse mund ta themi në thonjza, por ashtu siç e thot vetë edhe Gjergji Gjata bashkë me 40 të tjerë këshilltarë të tjerë, të cilët sipas Gjergji Gjata Tirana, kur themi Tirana, themi, le themi, pjesa drejtuese e grupimit Alibeaj, ka ndryshuar emrat për këshilltare, e çka do të thot, se pikërisht doktor Gjergji Gjata, kandidati i zotit Alibeaj, bashkë me 40 këshilltarë të tjerë të cilët ishin në listën zyrtare të drejtuar KQZ-s, ka dhënë me dorëheqjen e parë evokueshme për zgjedhjet vendore të 2023-shit me arsye timin, mungesë procedurave vendimarrëse në organet drejtuese të Partisë Demokratike lidhur me kandidimin si dhe me shkeljet integritetit dhe dinjitetit të të gjithë kandidatëve cënuar me vendime personale dhe jo kolegjale. Çka do të thotë? Ky është reagimi vetëm momentali i Gjergji Gjatës, ka patur në fakt edhe një reagim tjetër nga ana e Eduard Topallit, një tjetër emri në pjesë listës së Partisë Demokratike nga ana Alibeajt, që nuk po e lexoj gjithën, po citoj në fakt vetëm shkurtimisht gjën më të rëndësishme, derisa shkeljet integritetit dhe figura e njerëzve të mirë nga politika, deri atëherë politika do të vazhdoj të qelbet e të kalbet nga kërma e plegra. Personalisht ndihemi çliruar nga përgjegjësia qytetare, duke e thënë kështu në formë ironike që zoti Alibeaj bashkë me kupolën drejtuese e kanë ndryshuar edhe njëherë listën për këshilltarët e Korçës të Partisë Demokratike zyrtare, duke u shprehur kështu se nga sot Partia Demokratike zyrtare, ajo që ka vulën zoti Alibeaj, është pa kandidat zyrtar për Korçë. Mirë, Gjensil, por si zoti Gjata besoi ishte në dieni të listës së këshilltarëve, kur janë bërë këto ndryshime? Përse ai vendosi të dorëhiqet një ditë pas zyrtarizimit, pasi lista u çua në KQZ? Atëherë, zoti Gjergji Gjata fakat ka dërguar një listë tjetër, sipas tij ka dërguar një listë tjetër të këshilltarëve, ndërkohë që e ka mësuar vetëm ditën e djeshme listën zyrtare të këshilltarëve të Partisë Demokratike zyrtare, e drejtuar nga zoti Alibeaj, që do të thotë se lista zyrtare, pra numri i rendit, por po ashtu edhe disa prej emrave janë ndryshuar nga kupola drejtuese e Partisë Demokratike të drejtuar nga zoti Alibeaj, e çka solli kështu revoltën e zotit Gjergji Gjata, doktor Gjergji Gjatas bashkë me 40 këshilltarë të tjerë. Normalisht është një marrëveshje e Gjatës bashkë me këshilltarët e tjerë. Në fakt, nëse Gjata vendoste kështu, edhe këshilltarët e tjerë largoheshin, ndaj është një vendim i parevokueshëm. Çka do të thotë se deri në këto momente ende në fakt nuk dihet dispozita ligjore se si e rregullon KQZ-ja nëse zoti Alibeaj ngelet pa kandidat për kryetar apo do të zëvendësohet me emër tjetër. Mirë, Gjensil, të falenderoj, faleminderit për informacionet që na përcolle drejt për drejt nga Korça lidhur me vendimin që është marrë gjatë ditës së sotme nga Gjergji Gjata, ishte kandidati Partisë Demokratike për Bashkinë e Korçës, por është tërhequr nga gara, jo vetëm ai, por dhe 40 kandidatë të tjerë për Këshillin Bashkiak të Korçës. Një dorëheqje kjo e parevokueshme.